Sot jemi në ditën e 10 të grevës së urisë dhe ditën e 10 të grevës ku punonjësit kanë pezulluar punën dhe na janë bashkuar ne. Ne sot në mëngjes në orën 7 kemi dalë përballë zyrave të kompanisë Bankers ku kemi kërkuar, kemi bërë thirrje për të realizuar kërkesat tona. Ne kemi vendosmërinë për t'i shkuar deri në fund. Gjithashtu, një grupim prej nga organizatat e shoqërisë civile na janë bashkuar, kanë dalë sot përballë ministrisë për të treguar dhe ata mbështetjen ndaj nesh. Djemtë janë të vendosur për të qëndruar deri në fund. Ajo që kemi kërkuar është rritja e fondit të pagave, rritja e fondit të pagave dhe shpërndarja e fondit për pagat e ulëta. Për pagat për punonjësit që janë në fushë, për punonjësit që punojnë aty 24 orë në 365 të ditit, të vitit, në kushte të vështira, në shi, në borë, në breshër, në temperatura të larta. Pas reagim, përveç se drejtuesit të fushës, një shtetas kinez, i cili ka ardhur dhe ka bërë foto dhe video punonjësve, duke afruar duke bërë foto dhe video, kemi thënë që mos intimido punonjësit. Kryesisht këto foto dhe video përdoren për t'u thënë punonjësve më vonë që ti ke qenë protestë, ti ke qenë protestë, ti ke qenë grevë. Dhe kështu është bërë praktikë dhe më përpara, ku ne kemi zhvilluar 3 tubime përpara se të zhvillonim dhe grevën dhe punonjësit janë thirrur në zyrë dhe është thënë ti ke qenë pjesë e tubimit, ti ke qenë pjesë e tubimit. Është thjesht formë intimidimi. Gjendja është e rënduar, është goxha e rënduar. Një prej kolegëve tanë dje do e mori ambulanca se nuk e përballon dot më. Është me tension të lartë, me aritmi. Po edhe në të tjerët drejt asaj do vemi. Me ça shoh. Ne, në qoftë se nuk na nxjerr ambulanca, këtu do jemi. Domethënë, rezistenca jonë dhe deri në pikën e fundit. Derisa mjeku na thot, dilni se është çështje serioze. Jeni të vendosur gjithë? Po. Jemi të vendosur. Na vjen keq se s'kemi asnjë reagim nga kompania, sepse thonë që jemi një familje, ndërkohë familja në ditë vështira duket. Përderisa e pohon që jemi një familje, do thotë që duhet të interesohet për ne. Është në vetës e njerkës nga ana e kompanisë? Të njerkës, po. Ca të njerkës, ca të nenës këtu. Megjithatë, familja thash interesohet për fëmijët e vet, për familjen e vet, ndërsa këta nuk interesohen fare. Po, është shumë e vështirë për ne. Dje isha vetë i parë që lajmërova ambulancën pasi isha shumë me tension të lartë, nuk po doja dot më. Por erdhi më bën një injeksion edhe më thanë për të dalë, por nuk dëshirova. Do vazhdojmë të qëndrojmë këtu. Kauza jonë është e drejtë, është mbi të gjithëve ne. Nuk po kërkojmë asgjë për veten tonë. Është një kauzë shumë e madhe. Do vazhdojmë të qëndrojmë, nuk largohemi. A jeni të vendosur të rrezikoni edhe shëndetin tuaj? Derisa të mbajmë, patjetër që po. Është kauzë e drejtë. Ne të gjithë këtu kemi familje jashtë, mezi presin ne të dalim, por do durojmë. Po, jemi të vendosur deri në fund. Sot është dita e 10 e grevës së urisë dhe grevës së përgjithshme. Ne jemi të vendosur ta çojmë deri në fund, sepse është një drejtë që na takon. Ideja është që ne po na trajtojnë jo si inxhiniera, sepse ne kemi mbaruar shkollën, kemi investuar për këtë punë. Ne e duam vendburimin është i joni, e duam këtë profesion për cilin kemi studiuar. Dhe nuk po na trajtojnë si profesionista, se ideja është, thot kryeministri, që punë ka po s'ka profesionist. Ja ku janë profesionistët, jemi inxhinier, kemi mbaruar shkollën dhe unë kam 7 vjet që punoj në këtë kompani dhe paga ime neto është 700 dollar. Nuk e di se si mund ta mbash një profesionist me 700 dollar, nuk e di, këta e din, por ideja është që ne jemi të vendosur deri në fund që japim zgjidhje, të trajtojmë me dinjitet ashtu siç na takon. Po, e vërtet. Kemi mbaruar për inxhinieri, shumë prej nesh këtu. Siç dhe kolegu e tha, vuan shteti, kërkon për profesionist, por nuk mendoj që nuk e marrim atë që meritojmë, nuk marrim as minimumin. Vazhdojmë, jemi këtu ditë e 10, siç edhe shihet, ne nuk dalim kot. Nuk dalim se kemi qefe, po dalim. Po dalim për kërkuar disa të drejta tona minimale. Ka pasur dhe kërkesa herë tjetër nga ana jonë, po vlerësimet kanë qenë në nivele shumë minimale. Jemi të vendosur për këtë gjë. Gjithashtu dhe unë dua t'i bëj thirrje të gjitha institucioneve, Ministrisë së Energjetikës, AKBN-s, Kryeministrisë. Jemi këtu, o vlla, po kërkojmë të drejtë. 10 ditë, nuk ka ardhur asnjëri për ne të pyesë të interesohet, 10 ditë. Gjithsesi jemi të vendosur edhe shpresojmë që të arrihet një marrëveshje sa më shpejt.